Ta të ko më në cindi, ndimoj, sa më s'kam, i shola më mërhaloj shpirt. Më të regua në disa, e marë kulicën dalë për hekra për noj, e më ledhë kulicën e që i shes, që është të ka pak për në me kulicë, ka së ka mundësi, dhe të dara 15-20, ja ja për këtë porë të shpijës i bleni, thëmë plini për shpijë arqë. Pra, babi jëtë nuk mundet me punu, sepse vun nga smundja zemrës. Po, nona me shqeqerë në ko. As nana nuk mundet me ndimu, sidomos mas aksidentit që motra jote ka pas, i është do ashtë të njetën e saj me akushtu motrës, pra kretë bara, kretë familjes të kara ty. Po, Alloj në sprovan, Ardisa. Alloj të sprovan, këtën. Sproj Allah të është.